Mirëmbrëma të gjithëve, ky është edicioni qendror I lajmeve në televizionin kombëtar Vizion Plus. Fillojmë menjëherë me titujt kryesor të kësaj dite. Dyfishohen kontrollet në të gjitha pikat e kalimit kufitar për shkak të koronavirusit. Priten analizat për një rast të dyshuar si infektuar. Nxënësit shkojnë në mësim me maska mbrojtëse, Ministria urdhëron në rritjen e higjienës në të gjitha shkollat, fluks kërkesash për dezinfektues në farmaci. Ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Presidenti me etapa ditë në SPAK, ministren e drejtësisë Tilda Gjona e kreu I shtetit u bën apel qytetarëve të bashkojnë protestës së 2 marsit. Alpazar shënon sukses këtë radhë në qytetin e Tuzit në malin e Zi, trupa e aktorëve nderohet me certifikatën e mirënjohjes. Shohim gjërësisht zhvillimet e ditës. Task Forca e Shëndetësisë ka dyfishuar masat në aeroportin kombëtar Nën Tereza për koronavirusin. Deri më tani sipas ministres Ogerta Manastirliu nuk ka asnjë të prekur, por pritet analiza përfundimtare për një rast të dyshuar. Pavarësisht shtimit të personelit mjekësor, pasagerët që mbërrin në Rinas thonë se specialistët u matin vetëm temperaturën. Ministria e Shëndetësisë siguron se në Shqipëri nuk ka asnjë të prekur nga koronavirusi. Ndërsa mlodhi task force në aeroportin e Rinasit, ministria Ogerta Manastirliu tha se nuk ka arsye për pezullimin e linjave ajrore me Italin, e cila është në alarm pas rritjes së numrit të viktimave. Organizata Botërore e Shëndetësisë rekomandon që të shihet dhe të vlerësohet mundësia hap pas hapi bazuar në shkallën e riskut, por mbyllja e kufimve realizohet në një moment të caktuar kur paraqiten raste apo kur kemi një situatë të epidemisë. Ndërkohë, drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik bëri të ditur se janë trajtuar 6 raste, të cilat kanë rezultuar se nuk janë të infektuar, ndërsa pritet analiza përfundimtare për një tjetër person që ka shfaqur shenja klinike të ngjashme me koronavirusin. Numri konkret I rasteve të dyshuara të sjell pranë Institutit të Shëndetit Publik është 6, të gjitha kanë rezultuar negativ. Nisur nga përhapja e disa lajmeve të reme të cilat kanë shkaktuar jo pak panik tek qytetarët, Ministria e Shëndetësisë ka bërë thirrje që situata të mos shfrytëzohet për qëllime politike. Duhet që të jemi shumë serioz në trajtimin e kësaj situate. Kjo ngjarje pazakon ndërkombëtare nuk duhet trajtuar me mendjelehtësi dhe mbi të gjitha nuk mundet të përdoret politikisht. Ne duhet të jemi të gjithë së bashku. Nevojitet unitet kombëtar në këtë ngjarje. Rritja e numrit të viktimave në Itali ka detyruar autoritetet tona shëndetësore që të dyfishojnë personelin mjekësor, por edhe pse task forca ka përforcuar masat në pikat kufitare, pasagerët që vijnë kryesisht nga Italia veriore thonë se u është matur vetëm temperatura. Skaner në Itali, ndërsa këtu ka një aparatur. Ka një aparatur, domethënë që të masë temperaturën. Po. Frika është, po normalisht ja si që shef ka marrë masë. Ajo që do vi për gjithë që frika është për gjithë. Shtimi I masave parashikon kontrollin e rrept të gjithë pasagerëve që hyjnë në aeroportin ndërkombëtar. Për këtë arsye, mjekët kanë marrë edhe listat e sakta nga të gjitha agjencitë e udhëtimit. 500 pasagerët që mbërritën sot në portin e Durrësit nga Italia ju nënshtruan kontrolleve të shtuara, por ata thanë se gjatë nisjes në barin nuk ishte bërë asnjë verifikim. Ndërkohë personeli mjekësor është dyfishuar edhe në pikat e kalimit kufitar. Rritja e numrit të viktimave dhe të prekurve në Itali në fqinje ka detyruar autoritetet të shtojnë kontrollet. Në portin e Durrësit mëngjesin e kësaj të hënë mbërritën rreth 500 pasagerë me 2 trakete të cilat janë nënshtruar kontrolleve me termometër lazer. Na kanë kontrolluar. Pa të probleme? Jo. Sa zbrit nga traketi kontrolloheshin njerëzit. Por disa nga pasagerët shprehen se në portin e barit nuk janë kontrolluar. Bëshin dezinfektime.
Po kështu ja, kur zbritëm këtu po. Kurse në Itali ja. Frikë, hajtë më jemi frikë. Hajtë kemi frikë për tërmetit, dhe që për virusit e në kështu puna. Besoj se jemi popull i fortë dhe nuk mendojt në kafin dhe kë grip. Disa kontrole ka posë për dikon që janë konë si dyshim. Po kena informacion, po nuk e kena frikë ato na. Që se keni frikë? Po në shqiptorët se kanë problem për ato. Për autoritetet portuale, situata deri në këto momente mbetet e qetë, pasi janë marrë të gjitha masat në raste do të paraqitet një situatë emergjenca. Që prej ditës së shtunë, kur kemi rastet shënuara në fshinjen tonë më të afërt Italinë, plani masave ose personeli shëndetësor është dyfishuar me qëllim që të përballojnë edhe fluksin e ardhjet pasagjerëve dhe fluksin e personave të cilët hyjnë në vendin tonë. Deri më tani situata është nën kontroll. Po monitorohet hap pas hapi, pasi Italia është një prej fshinjve tanë më të afërt dhe lidhja e tragedeve është e përditshme të paktën nga porti i Durrësit. Në rastet kur ka të dyshuar, ato trajtohen në dhomën e karantinës, ku i nënshtrohen kontrollave të imtësishme. Jemi 5 vetë të cilët kryejmë mbikëqyrjen, marrim dokumentat e cilët deklaron ka pasur apo jo në një rast dyshuar. Ka në një udhëtar që vjen nga vatrat infektive ose ndonjë me origjinë kineze. Këto raste ne kemi intervistuar në bazë formularit tip që na ka pajisur Instituti i Shëndetit Publik dhe direktivat të OBSH-s. Dhe këto i kemi të intervistuar, i kemi të evidentuara, kemi hap një dosje apo safat për këto raste, marrim dhanat gjitha, nuk ka pasur në një rast që të ketë pas probleme shëndetësore. Masa janë marrë edhe në pikën kufitare të Kapshticës dhe atë të Qafthanës, ku çdo udhëtari nënshtrohet verifikimeve. Shtim të masave ka pasur edhe në pikën e kalimit kufitar të Muriqanit. Mira njerëz ndërkohë kanë nisur të marrin masat paraprake në rast të shfaqjes së koronavirusit në Shqipëri. Ata po blejnë masivisht maskat mbrojtëse dhe detergjent të posaçëm në farmaci, duke krijuar edhe mungesat e para në treg. Pas vdekjes së disa qytetarëve në Itali nga koronavirusi, shqiptarët ndjehen të friksuar për përhapjen e sëmundjes edhe në vendin tonë. Ata thonë se shqetësimi është i madh, pasi kontaktet me Italinë fqinje janë të shumta. Kemi shumë frikë. Po frika është gjithmonë, po masat miren duhen marrë më shumë, e din ata që miren me këtë punë. Frika është e madhe, por vetëdijsimi dhe vetë kultura jonë do na ndihmoj që të vetë mbrojemi. Patjetër që kemi frikë, përderisa jemi të hapur me gjithë botën, edhe këto mund të ndodhin. Lajmet e fundit për koronavirusin kanë sjell fluks kërkesash për maska mbrojtëse në farmaci. Shumë prej tyre kanë patur shitje rekord, madje edhe me çmime më të larta, ndërsa sot në disa prej tyre kishte edhe mungesa. Momentalisht nuk kemi qenë pa përgatitur ne si njësi, sepse ne nuk marrim shumë sasi stok maskave, në distributor nuk kemi gjatë këto ditë. Si rezultati edhe vendet që prodhojnë, domethënë ka pas kërkesë vetjake dhe nuk kanë eksportuar ose ne nuk kemi importuar se s'ka pas gjendje. Rritja e beftë e kërkesës është shoqëruar me abuzime në çmime, sidomos nga depot farmaceutike. Maskat e thjeshta nga 20 lekë që shiteshin deri një ditë më parë, sot kushtojnë 80 lekë. Çmimi është thuajse trefishuar, ndërsa maskat prej karboni nga 330 lekë sot u shitën 800 lekë. Por kryetari i Komisionit të Shëndetësisë thotë se Shqipëria nuk ka ende rrezik nga koronavirusi. Shqipëria është pjesë e Organizatë Botërore të Shëndetësisë, antare e Organizatë Botërore të Shëndetësisë. Dhe një ndër kriteret bazë sa e ka për detyrë raportimin e vetëm koronavirusit, po të çdo lloj tjetër sëmundje infektive që del në Shqipëri. Deri më sot, derisa në burime zyrtare, po që ne i referohemi, nuk ka raste të zbuluara apo të shimta, do të thotë që në Shqipëria është me 0 raste me koronavirus. Edhe pse nuk ka asnjë rast të konfirmuar zyrtarisht, shumë njerëz kanë shtuar masat sidomos për higjienën, duke blerë e përdorur masivisht desinfektantët. 10 ranëzën së shkuan sot në shkollë duke mbajtur maska mbrojtëse, ata thanë se këto janë masa parandaluese të këshilluara nga prindrit, ndërkohë Ministria e Shëndetësisë dhe ajo Arsimit kanë hartuar edhe një udhëzim për rritjen e higjienës në të gjitha shkollat. Kjo e hënë nisi ndryshe në disa shkolla të kryeqytetit. Frika nga koronavirusi bëri që nxënësit të shkonin në mësim të pajisur me maska.
Ishin vetë prindrit të cilët duken se kanë qenë të shqetësuar e përpasoj u kanë thënë fëmijëve që të mos neglizhojnë masat parandaluese. Të merremi me gjithë shka, me nxënësit, me fëmijën në shtëpit, me pastërtin, kontrollojmë her pas here ato temperaturën. Edhe një frikë është, frika është para atje në Itali që njëri erdhi atje dhe gjysma e Italisë është me shumë frikë. Ndërkohë mësuesit u kanë thënë edhe nxënësve të tjerë që nuk kishin maska, që nesër t'i përdorin ato kur të vinë në mësim. Na kërkoj disinfektuese dhe ca maska. Disinfektuese na duan për të larë duar ca dalim kështu kurse maskat na që mos marrim ajrin e keq. Zyshane na kërkoj që të kishim shumë higjen vetjake, të pastronim duart mirë dhe të merrnim gjëra të ndryshme për të pastruar tavolinën pasi ambukën. Sot pash që ishin disa fëmijë që kishin vënë maska për sëmundjen, virusi është shumë i keq. Ministria e Shëndetësisë dhe ajo e Arsimit kanë hartuar edhe një udhëzim të plot që përfshin sigurimin e kushteve dhe artikujve higjieno-sanitar në shkollat publike dhe ato private, si dhe edukimin e nxënësve për masat e higjienës personale. Ato përfshin larjen e shpeshtë të duarve, mënjanimin e kontaktit të ngushtë me personat që kanë temperaturë, si dhe pastrimi i sipërfaqeve me dezinfektant. Ministri e Arsimit i heqi licencën në shkollës jo publike Uda e Shkronjave, pasi kjo e fundit vendosi të pezullojë mësimin për 2 javë në mjetet e saj për shkak të frikës nga koronavirusi. Në një posti në rrjetet sociale, Besa Shahini shkruan se shkolla mbyllet vetëm me urdhër të Ministrisë së Arsimit. Shahini nënvizon nëse nxënësit do të transferohen në një tjetër institucion arsimor, ndërsa drejtuesit që përhapin panikë dhe nuk respektojnë ligjin për gjoja parandalimin e një situate virale që nuk ekziston, do të duhet të ndiqen penalisht nga organet e drejtësisë. Ndërkohë drejtori i shkollës, Artur Shkurti, ka reaguar në faqen zyrtare të shkollës së tij, duke theksuar se mësimi do të zhvillohet online dhe se ky vendim u mor si një mas parandaluese nga koronavirusi. Një ditë më parë, drejtori i shkollës private njoftoi kalimin e mësimit online pasi ishte konsultuar edhe me specialistët si dhe me vetë prindrit e nxënësve. Pas një takimi me mjek dhe specialistë të shëndetit publik, lideri demokrat Lulzim Basha kërkoi nga qeveria shpalljen e një plani të detajuar masash kundër koronavirusit. Sipas tij, autoritetet duhet të shmangin propagandën dhe të lënë mjekët të bëjnë punën e tyre. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka përcjell mesazhe kundër panikut. Detajuar i masave konkrete. Ky plan duhet ndahet dhe shpërndahet me qytetarët në mënyrë që qytetarët të informohen për masat që duhet merren. Të vihet në ndihmë më të rrezikuarve. Duke qenë se infeksioni nuk shfaqet menjëherë, duhet krijuar një mundësi, një regjistër i personave që vinë nga zonat e infektuara dhe të mbahen në mbikëqyrje. Basha u ka drejtuar një apel edhe qytetarëve. Vendi ynë ka mjek dhe ekspert shumë të mirë, ekspert të zotë, të cilët kanë të gjitha aftësitë dhe përgatitjen e nevojshme për ta menaxhuar këtë situatë nëse ju jepet mbështetja e nevojshme nga institucionet. Prandaj ju bëj thirrje të dashur bashkëqytetar, së parit mos neglizhoni asnjë shenjë gripi, qoftë më të lehtën, dhe së dyti të bashkëpunoni me strukturat shëndetësore, sepse përmes bashkëpunimit me to do të jetë më lehtë të menaxhohet situata. Një ditë më parë, lideri i opozitës Basha i kërkoi qeverisë që të forcojë masa të kontrollit në kufi në lidhje me koronavirusin. Ndërkohë në Itali është shënuar viktima e 6 nga koronavirusi, pjesa më e madhe atyre që kanë humbur jetën deri më tani janë të moshuar që vuanin nga sëmundjet kronike. Numri të prekurve ka shkuar në 229, ndërsa autoritetet janë detyruar të izolojnë disa qytete. Ndërsa në Itali koronavirusi ka shënuar viktimën e 6, në Shqipëri pyetja që shtrohet këto momente lidhet me kapacitetet tona për të përballuar një rast epidemie. Shefja e survejancës dhe inteligjencës epidemike në Institutin e Shëndetit Publik, Eugen Atomini, është sot në studion ton për të folur mbi situatën më të fundit. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit. Zonja Atomini, kemi një rast të vetëm për të cilin po kryhen analiza dhe që dyshohet se është infektuar nga koronavirusi. A mund të jepni më shumë detaje për çfarë bëhet fjalë?
Atëherë në lidhje me rastin që ju referoni, aktualisht më numri në total ka shkuar 8 raste të negativizuar kundrejt testimit me korona. Janë raste të cilat kanë pasur historike dhe të më përparshëm në vendet ku kemi pasur transmetim komunitar. Dhe janë grup mosh e rritur dhe rastet për shkak të historikut të udhëtimeve drejt vendeve që kanë pasur prezencë koronavirusit dhe një simptomatologji të ngjashme me atë të gripit që dhe korona e ka, janë hedhur hipotezat e një rastit të dyshuar, meqense jemi drejt për kufizimit të rastit, historik epidemiologjik dhe dhëna klinike. Rastet janë testuar dhe kanë rezultuar të teta negativ që nga periudha e shfaqjes rasteve të para në Kinë deri në këto momente që ne flasim bashkë. Ndërkohë në Shqipëri kemi vetëm një laborator të certifikuar sipas standardeve të OBSH-s për zbulimin e koronavirusit. A është i mjaftueshëm një laborator i vetëm nëse do të kemi një rast të shfaqjes së virusit në Shqipëri? Virusi koronavirus s'ka ardhur akoma i konfirmuar si rast i parë në Shqipëri, po kjo nuk do të thotë që të mos kemi ngritur me planat përgatitorë dhe kapacitetet laboratorike. Ju garantoj fuqishëm që në 2009, kur kishim pandemin, ai laborator i virologjisë i certifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë përballoi një pandemi të tërë. Dhe në ato nivele ka treguar dhe kapacitetet dhe vlerat e veta për të përballuar situata të tilla. Aq më tepër që aktualisht Instituti i Shëndetit Publik Laboratori Virologjisë ka forcuar kapacitetet për diagnozën e plot të koronavirusit, edhe sikur laboratore private apo jo publike të testojnë rastet me koronavirus, sipas protokollit, çdo rast do konfirmohet pranë Institutit të Shëndetit Publik. Po ndërkohë, çfarë po ndodh në pikat kufitare në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza e kështu me radhë, sepse ka qarkullim të madh dhe një pjesë njerëzve thonë vetëm na kanë matur temperaturën dhe asgjë tjetër. Në fakt çfarë ndodh konkretisht atje? Bashkohem me atë çfarë kanë referuar edhe udhëtarët. Është e njëjta masë në nivel botëror, që nga momenti i shfaqjes në Kinë dhe deri në ardhin në Itali. Është i vetmi element që ti mund të testosh paraprakisht ose të provosh të vlerësosh nëse ky udhëtar ka prezencë të temperaturës në momentin e udhëtimit. Bëhet një vlerësim, është skeda e udhëtarit, e cila plotësohet me të gjitha generalitetet, është një skedë e vogël, por shumë kuptim plot. Merren të dhënat, generalitetet dhe një numër telefoni. Sigurisht dhe për rastet që vinë nga zonat e nxehta, plotësohet një formular vlerësimi nga shërbimi epidemiologjik në çdo pikë kufitare. Kjo ndodh në pikat kufitare, po më tej nëse personi, le të themi, mund të jetë bartës i koronavirusit, por nuk është hetuar në momentin e mbërritjes. Si hetohet ai më tej? Pra, le të themi kur është në identitet përditshme në Tiranë, në Vlorë, në Shkodër apo diku tjetër. Atëherë, nëse do të kemi raste të cilët vinë nga zonat endemike, ne rekomandojmë vetë karantinimin apo vetë monitorimin në shtëpi për të mos bërë transmetim të mëtejshëm dhe monitorimi shkon në 14 ditë. Në rastin kur udhëtari ka kaluar në territorin shqiptar, është matur temperatura dhe nuk ka shfaqur asnjë shenjë klinike. Në momentin e parë, publikisht dhe me anë ndihmës tuaj mediatike, drenazhi i të gjithë rasteve kryhet me anë të telefonatës që i drejtohet 127-ës, që është qendra e urgjencës kombëtare. Duhet dhe e theksoj që çdo individ në rast se ka shenja klinike të një viroze sezonale, por me historik udhëtimi në vendet ku ka prezencë të koronavirusit, do t'ju lutesha që të deklarojmë pranë 127-ës dhe historikun e udhëtimit. Është shumë i domosdoshëm për triazhin telefonik. Ndërkohë, sot kemi parë fluks blerjes në farmaci të maskave, kemi parë fëmijë të vegjël që shkojnë me maska në shkollë, nesër ato duhet marrin edhe pajisje të tjera për të pastruar vendin e tyre. Çfarë këshillash të thjeshta mund t'i jepni popullatës juve në mënyrë që të kemi një lloj parandalimi të koronavirusit? Për t'ju thënë vërtetën, në këto 48 orë ka pasur një panik, jo vetëm popullatës shqiptare, po panik që ka ekzistuar edhe javë përpara. Psikoza e Covidit na preku dhe neve, por na preku në kuadrin e një parapërgatitje dhe masa që sistemi shëndetësor i ka marrë paraprakisht. Në lidhje me ato që ju më adresoni, do t'ju lutesha të mos ta krijojmë të tepërt ose ta mos ta ngrëmë në një shkallë më të lartë panikun. Nuk ka nevojë të krijojmë zbarkime të supermarketeve, qoftë nga detergjentët e ndryshëm, desinfektantët apo qoftë edhe element ushqimor i etik. Nuk jemi absolutisht në kushtet e një paniku të tillë apo të një situate të tillë shëndetësore. Faleminderit zoja Tomine. Faleminderit ju. Ecim tej. Në
Ndryshojmë temën e informacioneve tona, ashtu siç kishte paralajmëruar presidenti Meta patiti sot në strukturën e posaçme antikorrupsion ministren e drejtësisë Tilda Gjonaj, kreu i shtetit ishte vetë në zyrat e SPAK për të dorëzuar provat e tij. Meta tha se shqiptarët duhet i bashkojnë tubimit të 2 marsit për të goditur dhunuesit e kushtetutës. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka shkuar personalisht në prokurorinë e posaçme kundër krimit të organizuar e korrupsionit për të dorëzuar kallëzim ndaj ministres së drejtësisë Tilda Gjonaj. Gjonaj akuzohet nga kreu i shtetit se ka falsifikuar dokumenta, si dhe ka publikuar në fletoren zyrtare në kundërshtim me ligjin emrin e Arta Vorpsi si antare të gjykatës kushtetuese. Këto prova, këto fakte, të rënditse, ishte domosdoshme të sillte vetë Presidenti i Republikës së Shqipërisë. Tashmë, padia dhe kallëzimet penale për disa vepra shumë të qarta është dorëzuar për 3 titullar të lartë të Ministrisë së Drejtësisë me në krye zonjën ministre, ende në detyrë. Ne po vlerësojmë ndërkohë provat të tjera që disponojmë për të quar deri në fund shpartallimin jo vetëm të kësaj tentative të grushtit të shtetit, por edhe të gjithë përpjekjes për të finalizuar grushtin e shtetit përmes rrëmbimit me ligjin antikushtetues. Presidenti i Republikës ka listuar ato që ai cilëson 8 hapat e qeverisë për grushtin e shtetit, duke nisur nga zgjedhjet e 2017-s deri tek vendimi për ndryshimin e ligjit të gjykatës kushtetuese. Nuk ka asnjë vend në Europë që të ketë ngelur 1 minutë pa gjykatë të lartë, nuk ka ndodhur asnjë kundi që të zgjidhet prokurori përgjithshëm me 69 vota, kur kushtetuta e thot qartë me 84 vota, pra nuk ka ndodhur asnjë kundi që të ndodhin zgjedhje lokale në kundërshtim me kushtetutën dhe në kundërshtim me ligjet e vendit, zgjedhje një-partijake të cilat in veriti vetë Kongresi i Autoriteteve Vendore. Të gjitha këto shkelje sipas Metës janë arsye për të protestuar në datën 2 mars në orën 17. Të gjithë i pres në 2 mars kundër Murtajos që do të zhbëj shtetin e së drejtës Shqipëri dhe të ekzekutoj përfundimisht kushtetutën e gjithë shqiptarëve. Për krah presidenti të Republikës Ilir Meta në 2 mars do të jetë edhe opozita, pasi tashmë kreu i PD-s Lulzim Basha e kryetari e LSI-s Monika Kryemadi kanë deklaruar se mbështesin tubimin e thirrur nga kreu i shtetit. Ministria e Drejtësisë Tilda Gjonaj ka reaguar për kallëzimin penal që presidenti Ilir Meta dorëzoi vetë sot në strukturën e posaçme antikorrupsion. Në një postim në Twitter, Gjonaj ka sqaruar se është e gatshme të përballet ligjërisht dhe publikisht me presidentin për akuzat e tij. Gjonaj ka theksuar se Meta ka bërë hapin e duhur duke njohur institucionet e reja të reformës në drejtësi. Shpresoj që të pranoj punën e tyre edhe ditën kur drejtësia e re dhe SPAK të filloj të godasë në shenjat e njohura botërisht si njollat të Shqipërisë, politikan dhe zyrtar të lartë të njohur për korrupsion, përfundon ministria mesazhin e saj në Twitter. Operacioni Forca e Ligjit ka dërguar formularët për deklarimin e pasurisë Arben Bërdallës dhe Frederik Durdës. Të dy këta persona tentuan të trafikonin një ngarkesë të madhe kokaine nga Kolumbia në Shqipëri. Antarët e grupit kokaina u arrestuan në vitin 2001 në Tiranë pas një operacioni të nisur nga Kolumbia dhe Italia. Në ato kohë, përgjimet ishin kryer nga antidroga italiane për disa muaj dhe ju dorëzuan drejtësisë shqiptare. Në këtë aksion u arrestua edhe i shefi policisë gjyqësore Sokol Koçiu së bashku me 5 persona të tjerë. 5 pjesëtarët e grupit kokaina ishin Frederik Durda, i dënuar me 16 vjet burg, Arben Përballja me 15 vjet, Sokol Koçiu me 15 vjet, mentor Hadër Gjonaj me 7 vjet dhe Vëbi Hysi me 5 vjet, ndërsa Alfred Nanaj me 6 vjet burg. Gjashtë personat arrestuar në Vlorë për rastin e dyshuar të trafikut të lëndëve të rrezikshme u njohën sot me masën e sigurisë. Trupa gjykuese, pasi u njoh me provat e organit të akuzës, vendosi të lërë në burg për 2 muaj kujtim Xhaferllarin, në zëvendës kapiteni i tragedit Sant Damian, Arbor Çonin, shoferin e furgonit, si dhe Zamir Kornuzin, pronarin e firmës së grumbullimit të mbetjeve. Po ashtu gjykata dha masën arrest shtëpie për kapitenin e tragedit, Festim Tafën, si dhe administratorin e firmës Elizabeta Çoni. Ndërsa drejtori operativ i Agjencisë së Biletave u la i lirë. Seanca u zhvillua me dyert të mbyllura, ndërkohë që prokuroria kërkoi arrest me burg për të gjithë personat e akuzuar
për kontrabandë me mallra të ndaluar. Richard Grenell do të vijë të jetë i dërguar i Shteteve të Bashkuara për dialogun mes Kosovës edhe Serbisë. Lajmin e konfirmoi vetë presidenti amerikan Donald Trump, i cili tha se ambasadori ka bërë një punë të shkëlqyer në bisedimet Prishtinë-Beograd. Alpazar udhëtoi në Malin e Zi, ku nderua me certifikatën e mirënjohjes nga shqiptarët e Tuzit. Agron Llakaj dhe stafi i spektaklit morën duart orkitit e publikut në edicionin e 25 të karnavaleve. Pas suksesit në Korç, show i humorit në Vizion Plus Alpazar udhëtoi këtë herë jashtë kufive të Shqipërisë, drejt komunitetit shqiptar në Tuzë të Malit të Zi. Agron Llakaj dhe stafi Alpazar morën pjesë në edicionin e 25 të karnavaleve Kore 2020. I thash 2 doma, një matrimonale, një me 2 krevat. Apo. 260 marka, tha. Apo, i thash unë, apo. Ky eveniment është i përvitshëm në këtë trev dhe padyshim më i dashuri dhe më i mirëprituri nga të gjithë banorët e Malësisë. Sikurse ndodh çdo vit, nata e parë e karnavaleve i dedikohet humorit dhe satirës, e kush tjetër më mirë se sa stafi Alpazar do të mund ta mbushte atmosferën e kësaj mbrëmjeje. Më pëlqej shumë shfaqja teatrale që ishte sonte, i falenderoj në ardhje. Alpazarin çdo herë, domethënë janë fantastik, mendoj, kanë qenë edhe sonte shumë të mirë, po janë çdo herë. Salla e qendrës kulturore informative Malësia në Tuzë u duk shumë e vogël përpara numrit të madh të pjesëmarrësve brenda dhe jashtë sallës, të cilët u argëtuan me humorin e sjell nga aktorët e Alpazar. Dhe në fund, në shenjë falenderimi dhe respekti, një vlerësim nga komuniteti i shqiptarëve në Tuzë të Malit të Zi, përmes një certifikate mirënjohjeje për Agron Llakaj dhe stafin e Alpazar. E pata për kënaqësi momentin e ftesës dhe e diva për detyrim të sjellja gjithë Alpazarin. Më pëlqen jashtëzakonisht dhe quaj një investim kombëtar që e qeshura mos në ndajet si popull, por në qoftë se fati i keq yni na ka ndarë në troje, dhe t'i shkrim ne të troje, dhe t'jemi një zë, një fytyrë, një dy. Alpazar do të vijojë turneun e tij dhe në treva të tjera shqiptare. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo koment klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim. Miru takofshim.